No, ishin dy vlezër, kupton që kishin qenë në Istanbul, aty kishin parë se si ishin çuditur që pije shumë kafe dhe çaj. Edhe e provuan kafen dhe thanë nuk që nga e keqe. Mi pa atëherë nuk ishte institucion e kafeneshë, që mund që të kishte, si thua është, kafene. Si institucion. Pa, nuk ishte. Ajo ishte vetëm në për shpia, në për salon, në për shumë. Edhe ata edhe në këtu dhe e blenë këtë të fesë. Ta ka bërë si në Istanbul. Edhe, thamë, pa hapi njerë, një po, të gjithë usurë, të gjithë parizianë dhe intelektualet edhe në këtu. Dhe kaloi shumë bukur, kupton? Ata kështu u krijua institucioni kafes në Paris, po edhe kafja më e famshme. Më e vjetër në botë. Kafja më e vjetër në botë.